Gjukata e Korqës pritet të japë sot masat për 21 gardianët e burgu të Drenovës të arestuar dy ditë më parë. Të arestuarit akuzohen se kanë shkelu në mënyrë të hapur ligjin duke lejuar aratisi spektakolare të shtatë burgosurve në burgun e Drenovës. Kjo aratisi u ka kushtuar vendin e punës plot 30 punojnësve, ku përveç 21 gardianëve të arestuar, shkakime ka pasur edhe në radhët e shërbimit të kontrolit të brendshëm. Ministri Drecis Nasipna që liroj dhe transferoi nga detyra 9 punojnës të shërbimit të kontrolit të brendshëm, Ndërsa dy punoj një zjanë në ndjekje penale pas rezultojnë të kënë qenë në DNI për aratisjen nga burgu i Drenovës, si pas Ministrisë të Drejtsis, këto shkarkime janë bërë pasi nuk u njoftua Ministri për përgatitin në aratisjes, ndërko gjukataj faktit në korç ka dhënë edhe masën e sigurisë arestë me burg edhe për tre personat të cilët ndihmuan nga jashtë për aratin e shtatë dënuarve, konkretisht bëhet fjalë për shtetasin Ervis Lami, Olsian Maci dhe Albi Meçani, të cilët akuzohen për armbajtje e paleje dhe largimin e të dënuarve nga vendi i dënimit, Katër ditë më parë, shtatë të dënuar u aratisin nga burgu i sigurisë lartë në Drenovë pasi kërsunuan me jetë gardianët. Nga aksioni për kapin e tyre, policia ka mundur të arestoj katër nga të arestuarit, mes të cileve edhe organizatorin aratisjes Admir Tafilin.